Nxënësit që u kapën me celular ishin 28. Koha e konstatimit ka variuar nga ora 10:45 deri në 12:30 dhe janë marrë masat që këta maturant të pezullohen për të vazhduar më pas provimin sipas standardit maturantët e tjerë. Nxënësit e kapur me kopje në letër ishin 8. Gjithashtu, edhe në këtë rast, është marrë masa e pezullimit për të zbatuar rregulloria e maturës shtetërore. Nxënës me teste të dëmtuara, që është shumë e rëndësishme për t'ia rikujtuar dhe njëherë maturantëve, kujdes në barkodet, kanë qenë 4 gjithsej. Dhe për këtë rast, janë bajt proces verbal dhe do të shikohet rast pas rasti marja e masave. Nxënës të konstatuar me identitet të rem, ishin 16. Të gjitha këto janë ata nxënës që vazhdojnë shkollën me korespondencë. Nxënës me probleme shëndetësore u shfaqën 2, prandaj vlerësimi vjen për Ministrinë e Shëndetësisë që dha ndihmën e durë për këta nxënës. Atë administrator të përjashtuar nga procesi për menaxhim jo të rregullt, konform rregulloreve së maturës shtetërore, janë konstatuar 13 administrator